Ambasadori i Turqisë në Tiranë, Hydajet Bayraktar, ka komentuar zhvillimet e fundit që kanë përfshirë jo vetëm Turqinë, por gjithë Evropën për sa i përket krizës së refugjatëve. Ambasadori Bayraktar theksoi se Turqia është në një pozicion delikat dhe se vendi i tij po përballet përvitesh me emergjencë humanitare, gjë për të cilën ai thekson se peshë e këtij fenomeni duhet të ndahet. Biliyorsunuz tabii Türkiye komşu ülke Suriye. Yani savaşın devam ettiği Suriye de komşu ülke. Dihet që Turqia është një vend fqinj me Sirin, në një vend ku po vazhdon lufta. Sigurisht gjithçka ka dhe aspektin e vet humanitar dhe Turqia ka hapur kufit e tij për kufit e saj për këto njerëz dhe i ka mirëpritur ato. Aktualisht sot në Turqi ka 2.800.000 sirian. Kjo është një fenomen i ri, me një fenomen të tillë Turqia po mbleshet prej 4-5 vjetësh. Dhe që në fillim fare kanë Turqia ka kërkuar që të ketë ndarje të kësaj peshe. Dhe kishtë kohët e fundit ka patur një rritje të sulmeve terroriste brenda në Turqi të organizuar nga PKK-ja. Ndërsa lidhur me sulme që kanë goditur së fundmi Turqinë, ambasadori Bayraktar thotë se vendi i tij nuk friksohet, por që është i vendosur në luftën kundër terrorizmit. Maalesef bu elde ettiğimiz barış süreci olarak adlandırdığımız süreci çözüm süreci olarak adlandırdığımız bu barış sürecine daha doğrusu në këtë mënyrë fatkeqësisht ata i dhanë në fund procesit të hapjes që kishte nisur qeveria dhe shteti turk. Por Turqia është një vend i fuqishëm, do ta përballojë dhe këtë dhe veprimet të tilla, aksionet të tilla terroriste nuk do të friksojnë as popullin turk, as Turqinë dhe as politikën turke. Nga ana tjetër, për sa i përket Shqipërisë, ambasadori turk shpreh të bindur se vendi ynë do të marrë të gjitha masat e duhura për përballimin e krizës së refugjatëve. Yani hükümet yetkililerin yaptığı açıklamalardan unë jam në dieni nga se funksionarët e lartë të shtetit shqiptar, të qeverisë shqiptare kanë deklaruar që në bashkëpunim dhe në koordinim me Bashkimin Evropian do të marrin masat e nevojshme në koordinim me ta. Turqia është shteti i cili po përballet më së shumti me krizën e refugjatëve sirian, pasi vetëm vitin e kaluar më shumë se 1 milion njerëz hynë ilegalisht në Bashkimin Evropian, kryesisht duke frytëzuar kufirin Turqi-Greqi.